Ndër fatkeqësitë natyrore për mbytyjet dhe rrëshqitjet e tokës kanë qenë ato që i krijuan dëmet më të mëdha ekonomike Shqipërisë gjatë periudhës 1990-2014, sipas për llogaritjeve të bëra nga zyra kombe të bashkuara për reduktimin e rrezikut nga fatkeqësitë. Gjatë 24 viteve 38.2% të dëmit ekonomik është krijuar nga përmbytyjet dhe 33.5% nga rrëshqitjet e tokës dhe 7% janë dëmet e krijuar nga përmbytyjet e shpejtë. Pjesa e mbetur e dëmeve prej rreth 20% ndahet ndërmjet dëmeve që kanë sjellë tërmetet, shtrëngatat, zjarret, stuhitë borës e tjerë. Zyra kombe të bashkuara llogaritë gjatë periudhës 2014 në Shqipëri janë shkatruar plotësisht 118 shtëpi dhe janë dëmtuar rënd rreth 2000 të tjera dhe janë zhvendosur nga vendbanimet më shumë se 3600 njerëz. Sipas OKB-s, dëmi ekonomik ka qenë 21 milion euro, por sipas autoritetit shqiptare humbit nga fatkeqësitë natyrore janë shumë herë më të larta, me 36 milion euro në vit kalendarik. Zyra kombeve të bashkuara llogarit humbit nga fatkeqësitë natyrore në bazë të disa klasifikimeve. Një fatkeqësi që konsiderohet e tillë duhet të ketë humbur jetën të paktën 10 persona, mbi 100 persona të tjerë duhet të jenë rrezikuar seriozisht dhe kur Qeveria kombëtare duhet të shpallë gjendje jashtëzakonshme dhe që bëhet thirrje për ndihmë ndërkombëtare. Shqipëria që nga viti 2010 ka pasur të paktën 4 përmbytyje të mëdha. Drejturi i emergjencave civile në bashkëpunim me institucionin ndërkombëtar llogarit një kosto prej 35 milionë eurosh në vit që krijohet vendin nga fatkeqësitë natyrore të tilla si përmbytyjet, tërmetet, zjarret e tjerë. Që nga viti 2009, ku përmbytyjet kanë vijuar me intensitet të lartë, dëmi në total në vlerën neto i krijuar deri në fund të 2015-s llogaritet në rreth 200 milionë euro.